Presidenti Ilir Meta vizitoi këtë të hënë Kosovën me rastin e 110 vjetorit të kuvëndit të Junikut. Fillimisht kreu i shtetit së bashku me homologen e ti Vjosa Osmani vendosën kurora me lule të shtatorja e dëshmorit Edmond Hoxha. Më pas, gjatë ceremonis, Ilir Meta vuri në duke angazhimin e shqiptarve për paqe dhe për të drejtat e tyre duke nënvizuar situatën në Preshev dhe Bujanovc. Si president e vendit, do të kujdesem fort që shtyllat e shtetësisë të forcohen, që kujtesa historike të ruhet e të kultivohen edhe ngjarje të tilla si kuvendi i Unikut, ta marrin trajtimin e duhur edhe shkencor e kulturor. Vetëm duke kujtuar, e rikujtuar, e rifreskuar të kaluarën, ne mund të ndërtojmë të sigurt të ardhmën tonë. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, deklaroi se është shumë e rëndësishme që të mos harrohet historia. Por ne i gëzojmë më së shumti edhe të sakrifikuarës së madhe 110 vjet më parë, Kosovës, e cila është sot një shtet i lirë dhe i pavarur, një vend model për sa i takon demokracisë, zgjedhjeve, respektimit drejtat njeriut dhe respektimit të pakicave, po kështu shqiptarët në Maqedoninë e Veriut dhe në Malin e Zi, ndërkohë që vëllezërit tanë Medveç, Preshev dhe Bujanovc po luftojnë për të bërë realitet të drejtat e tyre edhe pse me shumë vështirësi dhe pengesa. Realizimi drejta e tyre si pakicë kombëtare në Serbi është një drejtë legjitime të cilën duhet ta përkrahim akoma më shumë në tafë. Kuvendi i Unikut të mbajt në datat 21 deri në 25 maj të vitit 1912 me nismën e Asan Prishtinës, ndërsa morën pjesë 250 delegat nga vilajeti i Kosovës dhe Sanxhaku i Dibrës, Shkodrës dhe Elbasanit. Shumica e pjesëmarrësve të kuvendit vendosën që të angazhohej kryengritja armatosur. Nu vă știu că